Prokuroria e Dibrës ka nisur hetimet lidhur me humbjen e jetës së treminatorëve në një nga galeritë e kromit në zonën e Selishtës në Dibër. Hetuesit po verifikojnë dokumentacionin lidhur me lejen e dhënë nga autoritetet për hapjen e galerisë. Kjo pasi ajo ishte mbyllur më herët nga ana e shtetit. Pista tjetër ku organi akuzës po punon është edhe ajo e moszbatimit të rregullave të sigurisë gjatë procesit të punës. Mësohet se inxhinieri Ismail Hoxha, një herësh pronari i galerisë i cili humbi jetën së bashku me dy minatorët e tjerë, kishte një javë që kishte nisur kërkimet për nxjerrjen e kromit. Ai kishte arritur që të merrte të gjitha lejet e nevojshme për shfrytëzimin e galerisë, por ende nuk kishte filluar punë. Ndërkohë, hetuesit janë gjithashtu dhe në pritje të raportit përfundimtar të autoritetit kombëtar për sigurinë dhe emergjencat në Minjera. Nga ana tjetër, dhimbja në familjet e minatorëve vazhdon të mbetet e madhe. Recep Rushiti, 33 vjeç nga Bulqiza, la pas 3 fëmijë të mitur, ndërsa të afërmit e tij bëjnë apel për ndihmë për shkak të kushteve të vështira ekonomike që ka lënë bashkëshorten. Nuk ka as krevat, nuk ka as dikush shtëpia, ju kërkojnë ndihmë shtetit, përveç kësaj, këto janë 10 varfër, nuk ka një tartme, nuk ka një rrok, borxhe kanë nëpër dyqane, është vetmja gozë, domethënë pas vdekjes burrit, normal që tani ka frikë dalë edhe pribashkive se thonë, kur do më japish borxhi sot nesër. Dhimbja në familjen Rushiti është akoma më e madhe për shkak se brenda pak viteve. Kjo familje ka humbur 3 pjesëtar të saj, të cilët punonin në mineralin e kromit.